27.800 shqiptarë morën ekspuls dhe u dëbuan nga vendet e Bashkimit Evropian përgjatë 7 viteve të fundit. Kjo e dhënë u bë publike në fund të muajit gusht, gjatë podcastit fol me Anila Hoxhën transmetuar në Top Albani Radio. Ditën e kaluar, Ministria e Brendshme ka kërkuar ndryshime të ligjit për të huajt, duke përfshirë rregulla të reja për ta, sikurse një koncept i njohur si ndalimi i hyrjes për çdo që kryen shkelje. Ekspulsi nuk do të jetë më një ndalesë vetëm për shtetasit shqiptar, të cilët shkelin rregullat e qëndrimit në vendet e zonës Schengen, por edhe për të huajt, të cilët nuk respektojnë rregullat e qëndrimit në territorin shqiptar. Njërisi e tillë është shtruar për konsultim publik së fundmi ndaj shtetasve të huaj, ku përfshihet dëbimi dhe jo vetëm. Propozimet e reja lidhen me largimin vullnetar të huajve, një opsion që u jepet edhe shqiptarve përpara se ata të deportohen apo dëbohen kur kanë kryer shkeljen në vendet e Bashkimit Evropian. Njerëzit propozohen kushte dhe afate të lidhura me lejet e qëndrimit, të kategorizuara si kartë blu AL dhe leje për punonjës shtëpie, që lëshohet sipas afatit të kontratës.